Nga do të 18 nëntor, prot, mund është mi fitu 3.000 euro pa bo kur gjo, për gjitho punëtor të kualifikum. Si është mundësia? Unë e deri tasht nuk kom do është ta tregoj këtë mundësi, pasi që e kom posë si një rëzik, pasi që ka qenë ndaluar pro ndrimi punës e kështu me ro ndrimi profesionit. Nga do të 18 nëntor, lozën e motra, të gjithë ju që jeni në Gjermani, e dini pros, jeni punëtor të kualifikum, keni drejt të ndroni punën, por edhe profesionin. Dhe çka është mundësia, si është mundësia mi fitu deri në 3.000 euro, eventualisht edhe më shumë, e keni po që shumë herë të këshyrë diçka online, në për portale ndryshme, ja qëtë aty veksel bonus, deri në 3.000, 700, 1.000, 2.000, kjo do të thëtë vetëm pse ti shkon me punu të një firmë, Gjermanët ashtë tjetër, i merë ato bonus, përveç rogës së bje dakar ti pra me shku me punu të ajë. Andaj, mosu gotni, vish me shku dikun të një firmë, jenit pak nash të kjo tjetra, ta shu i pet mundësia pro nga do të 18, andaj, këshoni me vëmendje, për cilni pak online, hullum tëni, ka shumë firma që ju dhonë pro bonus para, vetëm se shkon taj, ta shtë ati je për një muja, të pjeston për 12 muja të shumë, rëndësi ka që ti i merë ato, pro pa bo kur gjë, vetëm pse, po pranon me shku të ajo firme punu. Andaj vlozën e motra, unë e poshtë arsyshme tash të ja u tregoj, pro këtë legjë, këtë mundësi, se legjë jo, këtë mundësi, duke morë parasyshe hin ligjiri në fuqi, dhe shtë atë thëmë, nga data 18. Andaj, unë ju dëshiroj suksese dhe besoj që kjo është një informot shumë e rëndësi, pasi që kini mundësi, ti fitoni dhe në 3-4 mjaru, pro shumë letë pa bo kur gjallë. Respekt, Mohamed Bajrami Mehdi, kalon i mirë.